vazhdimisht edhe unë edhe kryetoret. Njëtë premtime ka edhe kryetoret. Në prezentimit zgjidhjeve për problemet cilët i kemi parapa në këtë dokument, thanë se do t'jeni t'hapim deri tash, pritë e Prizrenit kanë qenë shumë pasiv këtë aspekt, një po dhe hapat cilët janë dërmuar kanë qenë shumë. Me teritorit e caktuara, unë do t'i prind gjitha proceseve bashkë me juve për çdo sfidë në për gjithë Kosovën, në për gjitha universitetet botnore, gjithë ku janë, jepen bursa. Edhe bursa të duaj rolin edhe të nuk kryetorit, edhe të gjithë të tjerëve që të gjitha se... Në janar të vitit të kaluar ka filluar me një projekt i cili ka pasur për qëllim vetësimin e trive për rëndësinë e procesit zgjedhor, por njëkohësisht të luajnë rolin më të përgjithshëm dhe të më avokues për të zgjidhur problemet e tyre. Për një vjet me trit nga komuna e Gjilanit, Mitrovicës, Pejës, Prishtinës dhe Prizrenit. Ky dokument përmban identifikimin e problemeve direkte dhe indirekte cilat trit i kanë pasur arsyeshme që mungojnë në komunat e tyre. Të motivojnë trit për të avoku. Shoqëria kulturore artistike a vinë në shoqëri e vjetër, si kurse shota që është për përshenë në Argin, është një simbol për Prizrenit. Çdo herë, bashkëpunu, se me ne, na do t'jem transparent, do t'i identifikojmë gjitha problemet që ka dhe në çdo kohë këto do t'a kenë dherë në hapër, në mënyrë që për çdo qas, për çdo problem që kanë, t'a kenë qasin në mënyrë të drejtë për drejtë të ne si komunë. Pra ndaj unë i bëj edhe ftesë, i bëj edhe thirë edhe të rinë dhe të prezent që në gjdo ku jam në gjendje me bashkunu me ta për të zhjetë problemet të tyre në kuadrë të komunës e Prizrenit. Si që dhemi, Drektoria për Kulturë dhe i Komunës i Mitrovicës e subvencionon dhe një kërseshtë një mbështetë në organizatat të ndryshme dhe qeveritare me projekte të ndryshme, por një kërseshtë kryon infrastrukturë në mënyrë që ato të kryin aktivitetet e tyre sa më mirë që është të mashme. Shumë për tyre kam përfituar subvencione dhe po ashtu kam realizu projekte të ndryshme e qka është thelbësore, disa për tyre kam hapë dhe biznese. Si plan konkret, do më ne i kemi gjithë më pas politika profesore si të cilat kemi zbatu nga vitit 2018 dhe në 2021. Në një është avancimi infrastrukturës rinore, pjesëmarrja aktive e rinis në proceset shoqërore, krijimi mundësive dhe përkrahjes së kundërshtimit të rinive, edukimi dhe parandalimi dukurive të dëmshme për rinin. Unë besoj që ka mjaftueshëm hapësira për lexim për të rinj, ndoshta mungon një bibliotekë me moderne që i përshtatet kohës edhe kërkesave. Është një sfidë për buxhetin komunal pesë dhe desa nuk do të fasim në një kuptim edhe që ne i përndojnë për donatorët jashtëm. Do të lexim për para me këtë bibliotekë që kemi. Kjo bibliotekë që është të përket administrimit është në nivelin më të lartë, do të ofrojmë shërbime cilësore për gjithë ato hapësira që i ka. Kurse hapësira për lexim ka, ne kemi edhe qendra kulturore në përfshat, në përkomunë, është në Ratas, është në Vitu Merica, është në Zahaq, është në Baran, janë në kushte modeste, të ngrohta dhe mund të shfrytëzohen për lexim. Me sa kam unë informata, ato janë zero të shfrytëzuara, sepse nuk shkojnë lexues për të shfrytëzuar. Një prej mënyrave që shë të ndojmë me bukto është për mes përpilimit të një strategjie e cila kishë një trajtu qështjet rinore në shtat të veçanta, por sepse, prafë të nëme theksu, qështjet cilat që në diskutu në manifest, sot Komuna Prishtinës i ka 71 milion euro me cilat i trajton gjitha. Të ndonë qështjet përvezojmë të ajrit, qështjet e trafikut urban, qështjet e qiklizmit ku ta dionë. Dhe më dhënë gjitha këtë qështje trajtohen sot prej komunës. Njëve nga duhet një strategi që është me forcu angazhimin rinor në vendimarjen komun. Komuna Gjilani në nëndeshin e kryetarit Lutfi Aziri ka bërë për pjekit të vazhdushme që ta mbështet sektorin e rinis dhe të gjitha grupe të formale rinore. Kunder hapat kryesorë është të mirimi njësis për rini e cila është përvarsuar nga sektori i kulturës dhe sportit, dhe më bështetin direkte me pavarësimin e bugjetit për vitin 2018, se dhe ndërtimi objektit i cili quhet shtëpia e rinisë i dedikuar në Kaspar të Rinjë.